غرباء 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 غرباء. Do thot besimi në pejgamberët e Allahut, të cilët Allahu Azza wa Jall i ka emërtu, apo disa nuk i ka emërtu, të cilën numrin e tinve nuk e din përvec se Allahu atina i kosh mi fal. Dhe thot kjo është një meselë shumë e rëndësi, të cilën musliman duhet me ditën, për atë arsye se ne nuk kemi të drejtë me bën dallim në mesin e pejgamberëve, disa me i besu edhe disa mos me i besu, por e kemi për obligim në veçanti, sidomos këtë pejgamber që kanë përmend me emën në Kur'an, e kemi për obligim me i besu pejgamberllëkën e tinve edhe punë të cilat Allahu Azza wa Jalla ka përmendur atinve në Kur'an. Obligimi jo ndaj pejgamberëve çka është? Do thotë yajibu alejna tasdikur rasul jami'an. Do thotë na e kemi për obligim që këtë pejgamber, pritë Ademi alayhis salam, tërë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të gjithëve me ju besu. Alhamdulillahi rabbil alamin. ولا عدوان الا على الظالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه اجمعين اللهم نفالدرونا për këto nimete të cilat na i ka dhënë dorso selavate dhe selam qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam njeriun të cilin e ka çuar Allahu azza wa jall për më na i ka dhue kë drit me të cilin nëse punon njeriu e fiton xhenetin po nëse largohet apo ton shkon në xhenem inshallah Allahu azza wa jall na ruan prej zjarmit të tina. Duke pas parasysh se vëllezërit kanë pru një plan program që sa më mirë të mësojnë atë thotë besimin edhe të mësojnë atë thotë hukmet e gjykimet e fejes tonë, atëre kemi pa të arsyshme që se cilën javë dhe thotë me pasën mësime të cilat mësime apëton nasi musliman dhe thotë dohët me i ditën. Na pra vazhdojnë asot me mësimin e besimit i cili mësim sot dhe thotë e ka emnin besimi në pejgamberët e Allahut apo në anbiya wa rusul. Do thotë sikurse ka përmendur Allahu në Kur'an, disa i ka përmendur me fjalën nebi, disa i ka përmendur me fjalën rusul. Që këtu ditë do thotë domethënë njerëz të cilët Allahu Azza wa Jalla i ka zgjedh për me i prunë sipërfaqen e tokës, për me treguar fejen edhe dinin e tinve. Ashtu që prej rukneve apo prej sharteve apo prej kushteve të besimit çka është, është besimi në pejgamberët të cilët Allahu Azza wa Jalla i ka përmendur. Manoja kësaj na çka është? Manoja kësaj na është kush ka e përmendur thotë dietari këtë libër, el imanu bima sam Allahu Taala fi kitabihi min rusul wal anbiya. Do thotë e kemi për obligim me i besue të gjithë ata pejgamber të cilët i ka përmendur Allahu Azza wa Jalla, kofshin ato prej rusulve apo kofshin ato prej enbijave. El imanu bi anna Allah azza wa jall arsala rusulan sawahum al anbiya lam ya'lam adadahum wa asmahum ila Allah ta'ala. Do thot besimi në pejgamberët e Allahut, të cilët Allahu azza wa jall i ka emërtuar apo disa nuk i ka emërtuar, të cilën numrin e tinve nuk e din përveç se Allahu atina i kush mi fal. A e kemi qartë? Do thot çka është meselja e parë që duhet me ditën për punën e pejgamberëve. Sa është numri i pejgamberëve? Numri i pejgamberëve Allahu alem. Vetë Zoti e din se sa është numri i tinve. Për atë arsye se disa i ka përmend Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, edhe i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në për hadithet e tina, ndërsa disa të tjerë kanë met pa u përmend. Ai kemi çart. Do thot sigur çka ka puna e melaçeve, çka nuk e dinë numrin e tinve, po ashtu është puna e pejgamberëve, do thot numrin e tinve nuk e dinë. Thot Allahu Azza wa Jalla Kur'an. لقد ارسلنا رسلا من قبلك لقد ارسلنا رسلا من قبلك do thot na kena qu pejgamber përpara teje, do thot para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ka pas pejgamber, minhum man qasasna
alejk, ka prej tinve që ka na ty t'kina kalzu, t'kina dhon lajm, që i kina qu si pejgamber, apo ton, wa min hum me lem nëksus alejk, dhe sa ka disa për tinve që ka janë konë pejgamber, ama na ty s'kina kalzu heq, a ato në histori dhe thot janë konën para Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem. Dhe thot kja jet, i surës më dëthir, dhe thot mas miri t'ina kalzon, se numri i pejgamberve nuk ashtë i përcaktum, për atë syje se Allahu disa pejgamber ja ka kallzu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam dhe i ka përmend Kur'an, ndërsa disa të tjerë i ka lënë të thotë anonim, nuk i ka treguar hikmetin e din vetëm se Allahu aturrsi. Pse si ka përmend Allahu veç e din masmirti. Atina i kosh mi fal. Po ashtu do thotë ka edhe ajete tjera të cilat folin për këtë çështje, po na po mjaftohemi me këtë ajet të cilën e ka përmend do thotë ki dietar në këtë libër. Ndërsa numri i pejgamberve edhe i rusulve të cilët i ka përmend Allahu Azza wa Jall në Kur'an është 25. Do thot 25 pejgamber Allahu Azza wa Jall i ka përmend Kur'an me emën. Prej tyre do thot kush është? I pari është Ademi alayhiselam, baba i pejgamberve. Pastaj Nuhu, pastaj Idrizi, pastaj Salihi, pastaj Ibrahimi, pastaj Hudi, pastaj Luti, pastaj Yunusi, pastaj Ismaili, pastaj Ishaki, pastaj Jakubi, po Yusufi, po Ejubi, po Shuajbi, po Musa, po Haruni, po Eliasa, po Dhulkifli, po Davudi, po Zekeria, po pastaj Sulejmani, wa Iliasi, wa Yahya, wa Isa dhe Muhamedi sallallahu alaihi ta'ala alehim e gjmein, rahmeti Allahot kohë dhe thot mbi të gjithë pejgamber të Allahot të cilët Allahu Azza wa Jall i ka përmend në Kur'an. Dhe thot 25 pejgamber shka i ka përmend Allahu Azza wa Jall në Kur'an. Prej këtire 25 pejgamberve 18 hemenin se i ka përmend veç me një ajet Allahu Azza wa Jall. Së kush ka thot tilke hujjetuna atejnaha Ibrahim, kjo thot është argumenti jon të cilët ne ja kemi dhonë kujna Ibrahimit, ala kaumihi, për mja qu kujna poplit vetë. Dhe thot qëllimi pejgamberëve shka është, dhe thot argumentet të cilët Allah ja ka dhonën, mja que, dhe thot poplit vetë. Ato argumente ja paska dhonë kujna Ibrahimit për mja qu poplit vetë. Nërfa u dërëgjati men në shë, e me ato argumente, Allahu ka dhonë me ngrit, dhe thot e ngrit. Inna rabbaka hakimun alim, sa Allahu jët është i urtë edhe është i dishur. Wa wahabna lehu Ishaq, e këto do thot ja kina dhonë kujna edhe Ishakit, wa Jakub, po edhe Jakubit, kullen hedejna, të gjithë këto do thot ne i kemi uzu, Allahu Azza wa Jalla thot i ka uzu, wa Nuhan hedejna min qabl, po para kësajna na e patëm uzu edhe Nuhin, alaihi salam, wa min dhurrijetihi Davuda wa Suleiman, po prej dhurrijet i tina akon Davudi edhe Suleimani, wa Ejuba, wa Jusufa, wa Musa, wa Harun, do thot është Ejubi, është Jusufi, është Musa edhe është Haruni, wa kedhalike nezil muhsinin, e qështu ne ish përblem ata të cilët janë të mirë, thot Allahu Azza wa Jalla në Kur'an. Wa Zekeria, wa Jahja, wa Isa, po ashtu të thot edhe Zekeria, edhe Jahja, edhe Isa, wa Eliasa, kullu mina salihin, të gjithë këto kanë qenë për atë nëshka janë konë të devotshmë. Wa Ismaila, wa Eliasa, wa Yunus, wa Luta, wa kullan faddalna ala l'alamin, pas ta e ka përmendë të thot Ismailin, e ka përmendë të thot Eliasa, o e ka përmend Yunusin, e ka përmend Lutin, të gjithë këto kanë qenë, dhe thot, i kanë ngritë Allahu Azza wa Jall prej njerëzve tjetër. Po ashtu, dhe thot, Allahu Azza wa Jall i ka përmend, dhe thot, edhe pejgamber tjerë, në për ajete tjera, sukur shka është, dhe thot, ajeti kuranur, o ila adin e khahum huda, dhe thot, te adi, Allahu Azza wa Jall e ka quë hudin, wa kale, o ila themuda e khahum saliha, ndërsa te popli i Themudit e ka qu do thot Salihin. Wa qale wa ila Madyan akhahum Shuaiba, ndërsa te popli i Madianit e ka qu Shuaibin. Po ashtu thot Allahu Azza wa Jall, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan, Allahu e ka zgjedh do thot Ademin edhe e ka zgjedh do thot Nuhin alayhi salam. Wa qal wa Ismail wa Idris wa Dhul Kifl kullu min as-salihin, Ismaili edhe Idrisi edhe Dhul Kifli, të gjithë këto janë kompre atë vetë të cilët janë të devotshëm. Po ashtu ka thonë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam Kur'an, Muhammedun Rasulullah, Muhammedi është i dërguar i Allahut, walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum, ndërsa ata të cilët janë përreth Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, ka për qëllim shokët sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, janë të shtirë sa i përket do thotë mosbesimtarve, ndërsa janë të mëshirshëm sa i përket vëllezërve të vet mes veti. فهؤلاء الرسل والأنبياء يجب الإيمان برسالتهم ونبوتهم تفصيلا. Dhe thot, këto pejgamber, të cilët Allahu Azza wa Jall i ka përmend Kur'an me iman, dhe thot, e kemi për obligim
Shiqone, e kemi për obligim me i besue në veçanti. Dhe thot nëse përmenet Idrizi, e ki për obligim me besu. Po nëse përmenet Iliasaj, e ki për obligim me besu. Pa marë pra si cili piktinve pengamereve dhe thot qka përmendet, e kemi për obligim me besue në veçanti. E kemi qartë? Dhe thot meselja e parë shka ishte? Meselja e parë ke, se numri pengamereve dhe thot nuk dihet. Ndërsa meselja e dytë, numri pengamereve në Kur'an, ashtë sa 25. Edhe kur përmenën që do pengamer me emën, e kemi për obligim në veçanti se cilin prej tinëve me besu. Bimana, enel embia, lau aradha alejhim wahid minhum, lem jenkur nubuwetuhu, wala risaletuhu. وإن كان رسولا فمن أنكر نبوته واحد منهم أو أنكر رسالة من بعث منهم برسالته كفر që do të thot apo këton, e kemi për obligim që se cilin prej tinve në veçanti me besue me pejgamberllëkin e vet edhe me qitape që Allahu Azza wa Jalla ka prua tinve po nëse ndanjonin prej tinve do thot ndanjonin prej tinve 25 do thot e mohojna apo nuk e besojna në udhu billat edhe dalmi prej imanit dalmi në mos besim. A kemi qartë? Dhe thot kjo është një meselë shumë e rëndësishme, të cilën musliman duhet me ditën, për atë arsye se ne nuk kemi të drejtë me bon dallim në mesin e pejgamberëve, disa me i besu, edhe disa mos me i besu, por e kemi për obligim në veçanti, sidomos këtë pejgamber që kanë përmend me emën në Kur'an, e kemi për obligim me i besu pejgamberllëkën e tinve, edhe punë të cilat Allahu Azza wa Jalla ka përmendur atinve në Kur'an. A është e shatirë që të vëzër. Emma l-embia wa rrusul e ledhine lem jeksus humul Kur'anu alejn fëkat emërana en nu'minu biha i gjmalen. Ndërsa pejgamberët të cilët Allahu Azza wa Jall nuk i ka përmendën në Kur'an në veçanti për i ka përmendën në përgjësi atëre kemi për obligim me i besu në përgjësi. Dhe thot nuk kemi drejt na me bo polemik me dani ka nëse vjen dikush e thot kjere filoni akon pejgamber ka jetu e para Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka pas punë qështu, vallaj akon sa akon nuk e di Allah se ka përmend, po nëse akon inshallah Allah e ka shpërbli. A e kemi qartë? Do thot nuk e refuzojna, po as nuk e vërtetojna. E vërtetojna që tash e ka vërtetuar Allahu me Kur'an, apo e ka vërtetuar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam me hadithet e tina, ama çata çka nuk e ka vërtetuar Kur'ani, atëherë na e besojna në përgjithësi. Nëse akon pejgamber e besojna, po nëse nuk e ka on, nuk e besojna. Ama na e kemi për obligim me i besue në veçanti që ato shka janë të përmend në Kur'an, ndërsa që ato shka nuk janë të përmend në Kur'an, atëherë do thotë nuk e kemi për obligim me fol apo me bon polemik për atë gjona. O alej se lena en në kule bi resalit e ahen min el besher au në buet hi ma dam el Kur'an lem jadhkur u hu. Dhe thotë nuk e kemi për obligim na me fol apo me përmend diçka për to, pasi që vetë Kur'ani nuk i ka përmend në numrin e tinve dhe në pejgamber lëkën e tinve. Walam yukhbirna bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam apo nuk na ka përmendën ndonjë haber apo ndani lajm Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Këto 25 pejgamber të cilët Allahu azza wa jall i ka përmend Kur'an, po edhe ata të cilët nuk i ka përmend, shka nuk ju dihet se sa është numri i tinëve, do thot kapi tinëve shka Allahu azza wa jall i ka dallu. A kemi qartë? E ata të cilët janë dallum e kanë emrin ulul azmi minar rusul. Do thotë që ata shka i kanë ngritë Allahu apo i ka dalluar prej pejgamberëve, shumica e dietarëve të cilët folin për çështjet e besimit, do thotë shumica e dietarëve të cilët folin për çështjet e besimit, thonë se ata janë 5 pejgamber. Do thotë ata janë 5. Kush janë? Është mas pari herë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, po pastaj është Ibrahim alaihi salam, është Musa alaihi salam, është Nuhi alaihi salam, edhe është Isa alaihi salam. A kuptu? Do thot ku kanë 5. Muhamedi 1, Ibrahimi 2, Musa 3, Nuhi 4, Isa alaihi salam, salavatullahi alaihi majmain, do thot salavatet Allahit kohshin 5 pejgamberët këta, do thot janë ulul azmi minar rusul. Shka janë matë dalumit prej pejgamberëve. A kuptu? Dhe thot që to 5 janë matë dalumit prej pejgamberëve. Ashtu që kanë përmend dhe thot shumica e djetarve të cilët folin në meselet e besimit. Wa kad dhakarahum Allahu Teala fi kaulihi, e Allahu Azza wa Jall tut 5-tit i ka përmendën në fjalin e tina ku thot: Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum
Thot, apo të kujtohet ti kur na prej pejgamberëve e patë morën besën prej tyre. Wa minke, po po ashtu e patë morë besën prej tyre. Wa minen Nuh, e ke patë morë besën prej Nuhit. Wa Ibrahim, prej Ibrahimit. Wa Musa, edhe prej Musës. Wa Isa, edhe prej Isës të birit të Merjemës. Dhe thot, Isën e ka përmen, shka? E ka përmen me nanën e tina, me birin e Merjemës, pra të asyje se Isa nuk ka babë. Çka ka qenën qëllimi final i pejgamberëve? Do thotë se cilën njerëz ka vjen si përfaqësin e tokës ka një qëllim. Edhe pejgamberi do thotë qëllimi i tinëve, do thotë puna e tinëve, vazifja e tinëve, çka kaon i pejgamberëve? Do thotë na pi besojnë pejgamberit. Do thotë e pasmi për obligim me i besu pejgamberit, çdo që ka përmend Kurani, do thotë në përgjithësi që ka përmend, do thotë i besojnë. E në veçanti i besojnë çdo që kanë me emën. Ndërsa çdo që kanë pa emën, çdo që ka i besojnë në përgjithësi. E çdo pejgamber që ka ardhur këtë pite Ademi alayhis salam, deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, qëllimi i tij apo vazifja e tij apo puna e tij çka ka qenë, duhet me ditë apo ton se qëllimi i tij çka është, është që për me ardhën edhe me uprua myjde, do thot kujna besimtarve, do thot me uprua myjde besimtarve, me uprua do thot për gëzime besimtarve, edhe me i tregu besimtarve për hidhërimet, apo për kërcënimet, apo për dënimet të cilat Allahu i pregadit për ata të cilat nuk dojnë me u drejtuën në rrugën e drejtë. A kemi qartë, që kjo është qëllimi final i pejgamberve. Apo me fjalë tjera, ta bina një shembull, mos largomi shumë prej dersit. Do thotë ne, në këtë shoqërinë tonë, a zgjedhemi deputet, ha? Ato deputet do thotë atje ku janë, shkojnë në parlament. E pi parlamentit pastaj ju drejtohen popullit dhe thonë e keni qet ligj apo e keni qet punë. Shembulli i Allahut është më i lartë edhe më i lartë, apo thonë mos bina shembull me shembulla të dunjës, por Allahu Azza wa Jall do thotë çeto njerëz i ka zgjedh. I ka thirrë te veti dhe ju ka thonë, çaj i cili drejtohet e ka qet myjde, ndërsa çaj i cili stremohet e ka qet dënim. Edhe çato obligime, çato llafe, çato sene na e kanë përcjell pejgamberët neve. Do thotë që kjo është maksati apo puna kryesore e pejgamberëve, të cilët Allahu Azza wa Jall i ka quajtur te popujt e ndryshme. Tabshiruhum bi ridwanullahi wa thawabihi. Do thotë ato i tregojnë njerëzve se kur Allahu Azza wa Jall është i kënaqur me ta. I tregojnë se çfarë shpërblimi Allahu Azza wa Jall i jep. I tregojnë se çfarë xheneti Allahu ka përgatitur për ata të cilët besojnë Allahun edhe në pejgamberët e tinve, edhe ata të cilët i respektojnë pejgamberët e Allahut edhe ata të cilët i respektojnë Allahun atin e i kohëshmi fal. Po po ashtu pejgamberët tregojnë apo thonë se edhe çfarë dënimi ka, edhe çfarë hidhrimi Allahu është i hidhur mbi ata të cilët nuk dojnë me zonë besë Allahun apo nuk dojnë me shku sipas urnave të pejgamberëve të cilët i ka thënë Allahu Azza wa Jall. Thot Allahu në Kur'an: Wa ma nursilul mursalin, thot nuk ka, nuk ban puna vakiqe Allahu me çu pejgamber illa mubashirin wa mundhirin, e që mustishin kon ato pejgamber çka bin do thot myjde, do thot bin lajme të mira, apo që nuk bin do thot kërcënime, që ju tregojnë se çështu ka mkon puna. Faman amana wa aslaha, ata të cilët besojnë në Allahun, në çdo llafe të cilët i kanë përmend pejgambert, edhe drejtohen, do thot drejtohen me punë të hajrit dhe me punë të mira, fala khawfun alehim, për ta do thot nuk ka frik, do thot nuk ka frik, wala hum yahzanun, pas që kanë me umërzit ata, walladhina kadhabu bi ayatina, ndërsa ata të cilët i quajnë të rrënjshme argumentet të cilat i ka thënë Allahu Azza wa Jall, yamassuhumul adhabu bima kanu yafsukun, do ta përjetojnë dënimin e Allahut për atë arsye se argumentet e Allahut i kanë quajtur të rrënjshme apo nuk kanë dashur me i besu. A kemi qartë? Do thotë kja jetë kuranor haptazi na tregon vazifën apo punën apo obligimin e pejgamberëve, e cila vazife e tinve shka kon, a kon për mi u tregu njerëzve myjde të cilat Allahu i ka pregadit për besimtarët, edhe për mi u tregu e kërcënimet apo dënimet të cilat i ka pregadit për xhehenemlit, isha Allah Allahu në arun prej tinve. Po ashtu do thotë e kemi për obligim me besu se të gjithë ata pejgamber të cilët i ka thënë Allahu Azza wa Jall vazifja e tinve kryesore shka akon, akon apëton për me të reguë se Allahu do të një bon ibadet.
Dhe të ketë pejgamber që ka kanë orë, pita Ademi a.s. Tërë të Muhammedi sallallahu a.s. Krejtë kanë kallëzu se kujna du të mi bojnë badet, Allahit veç, atina i kosh mi falë. Po ashtu dhe thotë, të gjithë këto pejgamber, pita Ademi a.s. e tekte të Muhammedi sallallahu a.s. janë kanë pejgamber të cilët e kanë ngritë dinin e Allahot. Dhe thotë, nuk kanë ngritë interesat e veta, po e kanë ngritë qka dinin e Allahot a zogjel. Edhe e kanë spjegu në detalje qka besimin e Allahot a zogjel. Koftaj tauhidi rububie, do shtaj keni mësuar, do thotë çka do të thonë tauhidi rububie, se Allahu është krijues i tokës edhe qiellit edhe Allahu e bën shivin e kështu me radh, apo tauhidul uluhie, sikur çka do thotë besimi që Allahu do të më lëron sejdë, Allahu do të më bën ruku, prej Allahut do të më lipën, do thotë mirat, prej Allahut do të më lip që Allahu më na mbrojë prej të këqijat, do thotë çka bën pjesë në tauhidul uluhie. Dhe po ashtu i kanë spjeguar emrat edhe sifatet e Allahut Azza wa Jall. Pita Ademi, tek tertit e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, këtë pejgambert, do thotë janë kanë të cilët i kanë mësuar njerëzit me zonë besë Allahun, e kanë ngrit dinin e Allahut, e kanë spjeguar besimin, monoteizmin e Allahun Azza wa Jall, duke filluar do thotë prej sifateve të Allahut që ka tregon se ai është krijues, po pastaj që ai meriton me u bën sejdë, duke i spjeguar emrat e bukur të tina, edhe duke i spjegu cilësit e Allahot atina i kosh mi fal. Fekat kale subhanahu wa ta'ala, ka thonë Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, wa ma arsalna min kablike min rasulin, nuk ka bon puna vaki që me pasqu pejgamber për para Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, illa nuhi i lejh, e na mos i kish mi shpal atina, ennehu la ilaha illa ana fa'abuduh, se nuk ka zot tjetër përvec se meje, dhe thot Allahu, nuk ka zot tjetër përvec se Allahut, fa abuduh, e keni për obligim, dhe thot Allahut me i zonën bes apo atina me i bon ibadet. E kemi qartë? Dhe thot ki ajet kuranor, të sinë Allahu Azza wa Jall e ka përmen, dhe thot në suratul Enbiya, na tregon se këtë pejgamber, çka janë kon para Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pita Ademi, tek tetë të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, vazifja e tinë çka kon, a kon për me tregu se Allahu është një, edhe Allahut duhet me ju bëj ibadet. Po ashtu ka thon Allahu azza wa xal, shara lakum min ad-din. Sot Allahu ja ka bën juve sheriata, po ja ka përcaktuar ma wasa bihi Nuhan, çata çka e ka urdhëruar Nuhin, apo çka e ka bën vasiet Nuhin. والذي اوحينا اليك فاذا شطاش كاتيتا كنا بو وحي apo ta kena shpall ti o Muhammed wama wasaina bihi ibrahim po çataç ka e kena porosit do thot Ibrahimin wa Musa po çataç ka e ka porosit edhe Musën wa Isa po çataç ka e ka porosit edhe Isën çka an aqimud din wa la tatafarraku fi çe me ngrit dinin e Allahut edhe mos me u përçoje po ashtu ka thon Allahu azza wa jall وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا thot na të se cili umet dhe thot të se cili popël të se cili umet kemi quë shka pejgamber ha? Kja jetë na jetë me kuptu se numri pejgamberve nuk ashtë dresht 25 po sa popë i ka pos se cili popël e ka posën pejgamberin e vet e një abudullah mizon bes kujna Allahit Allahit do thot mizon bes وَشْتَنِ بُتْ تَاغُوت edhe me u largue prej besimeve të kota, inshallah Allahu Azza wa Jall darun prej tenve. Obligimi jon, do thot a u kuptuan vazifja e pejgamberëve çka ka thonë? Do thot vazifja e pejgamberëve ka thonë me fjalë shkurtata ta përmbledhna, mas pari herë me shpjegu besimin e Allahun Azza wa Jall. Me ngrit dinin e Allahut Azza wa Jall, me shpjegu dinin e Allahut, edhe me tregu do thot besimin e Allahut, kofta e besim do thot shka i përket ibadetit, apo besim shka i përket krijesave të Allahut Azza wa Jall, me i spjegu e emrat të Allahut edhe sifatet e tina. E tash, obligimi jo në shka ndaj pejgamberve, e kemi qarë, do thot qfar obligimi na kemi ndaj pejgamberve. Obligimi jo ndaj pejgamberve shka ashtë, do thot, jegjibu alejna tasdikur rësul, gjemi an, do thot, na e kemi për obligim, që ketë pejgambert, prite Ademi a.s. tërte Muhammedi sallallahu a.s. të gjithve me ju besu. A kemi qërë dhe thotë me ju besu të gjithve. Ba'de imani bihim wa bi risalatihim, dhe thotë me i besue në besimin e tinve edhe librat të cilat dhe thotë ata i kam pru. Wa alla nufarrika bejnahum, edhe nuk kemi drejt me bo dalim në mesin e tinve.
Dhe thot nuk kemi dalim me bo, nuk kemi të drejt me bo dalim në mesin e tinve. Fa men farra ka bejnë Rasulullahi, fa amen e bi ba'dihim, bo kafara bil akharin, o qaj i cili ban dhe thot dalim në mesin e pejgamberve. Dhe thot diso pi pejgamberve i beson, diso nuk i beson. Apo diso, dhe thot, i thot që janë kon pejgamber, diso nuk janë kon pejgamber. E u sadda ka ba'dahum, wa këdhe be ba'd, apo diso i logarit për drejt e diso i logarit për renca, kja në minel kafirin ashtë prej qafirave, në udhu billah. Inshallah Allahu nuk la ban prej tënëve. Dhe thot, na e kemi për obligim, ndaj pejgamberve shka, obligimi jo ndaj pejgamberve shka ashtë, me i besu të gjithë. Me i besu të gjithë në përgjithsi. Ndërsa në veçanti e kemi për obligim me i besu që ato 25 që i ka përmen Allahu në Kur'an. Edhe me ditë se të gjithë janë konë të sinqert, edhe të gjithë dhe të shka Allahu Azze o Gjell ju ka pru librat edhe hukmet e tine, e kemi për obligim me ju besu pa mos bo dalim në mesin e tinëve as njohën. Binastil Kur'an il Kerim, këta e thojna me qka? Me argument të cilën e dëshmon fjala Allahu të atine e koshim falë. Thot inna alladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, ata të cilët nuk e besojnë Allahun edhe pejgamberët e tij, ha, ata të cilët nuk e besojnë Allahin edhe pejgamberët e tij, wa yuriduna an yufarriqu bayna Allahi wa rusulihi, edhe thot doin me bë përçarje apo doin me bë ndarje mes Allahit edhe mes pejgamberëve të tij, wa yaqulun, edhe thojnë nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, na disa i besojna, ndërsa disa tjerë i refuzojna. Ha? Yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabila, edhe dojnë me marr një rrugë të tillë, ha? Mes kësaj na, disa me i besu, disa mos me i besu, ulaika humul kafiruna haqqan, që to do thot janë ato qafirat apo ato mos besimtarët të vërtet. Inshallah Allahu na ruan prej tyre. Do thot çaj njerëj i cili këshir apo ton me thonë se filan për nga meri akon kështu, filoni akon kështu, që ta e besojna, që ta nuk e besojna, që kjo mirët, që kjo nuk mirët, kje dhe thot ka dalë prej rrugës të drejt, të cilën rrugë e ka të regua Allahu Azza wa Jalla Kur'an, të cilën rrugë e ka të regua Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem në hadithet e tina. Dhe thot na e pasmi obligim që kejt për nga mërt me i besua, të cilët i ka përmen Allahu Azza wa Jalla në Kur'an, në veçanti, edhe në përgjithësi, këtë pejgamber tjerë shka i ka quajtur Allahu pejgamber, edhe nuk kemi drejtë të thotë me bë dallime në mesin e tinëve. Po ashtu, e kemi për obligim me besue në krejt librat të cilat i ka quajtur Allahu Azza wa Jalla. Edhe e kemi për obligim me besu se pejgambert shka i ka quajtur, do thotë Allahu, pite Ademi alayhi salam, e tek të ertit e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, të gjithë e kanë spjegu dinin e Allahut duke mos e mqef kur gjon. A e kemi qartë. Dhe thot ka ardhë Ademi e ka spjegu dinin, ka ardhë Nuhi e ka spjegu dinin, ka ardhë Ibrahimi e ka spjegu dinin, po ka ardhë fundi kush, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem e ka spjegu dinin, nuk kalon dhe thot din kur gjon të mqef, pa spjegu dhe thot pa e bon belag, pa e transmitu e dinin ketë komplet. Duke e kompletu dhe thot dinin e Allahut atina i kosh mi fal në përgjithsi edhe në veçanti. Dhe thot ketë për nga mërtë, shka i ka quë Allahu atina i kosh mi fal, pite Ademi edhe tërë të Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, të gjithë janë ata të cilet e kanë spjegue dinin e Allahut në përgjithsi, a i kemi qartë, edhe në veçanti, edhe nuk kanë leon sen, pa mos e spjegu, dhe thot e kemi për obligim që shtu me besu. Dhe sa qaj cili vjen edhe thot, se ka danjoni pi pejgamberëve filan meselen si ka spjegu ose i ka mojt mësheft ose i ka rujt veç për veti, atëre dhe thot ki nuk i ka zon besë taman pejgamberëve. Pse? Se pejgamberët nuk janë për mi mësheft meselet, po pejgamberët janë për me qitë në hak edhe me spjegu në përgjithësi dinin e Allahut atina i kosh mi falë. Wa yajibu alejna ta'atahum wa ademu mukhalefetihim, e kemi për obligim me i respektue pejgamberi i Allahut, do thot e kemi për obligim me i respektu pejgamberi i Allahut, edhe nuk kemi të drejt me ju kundërvy apo me ju kundërshtue urnave të pejgamberve. A kemi çot? Do thot çata që na urdhon pejgamberi e kemi për obligim me besu edhe me punu. Nuk kemi të drejt me ju kundërshtue urnit apo fjalës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lianna zalika min ta'atullahi subhanahu wa ta'ala. Për ato syse kjo është në të njëjtën kohë në respektimin apo nderimin e Allahut atina i kosh mi fal. Thot Allahu në Kur'an, men yuti ir-rasul faqad ata Allah. Çata të cilët i respektojnë pejgamberët e kanë respektuar Allahin.
Do thotë çata që i bojnë itaat pejgamberëve i kanë bë itaat edhe Allahit, pse se pejgamberi është robi i Allahit, çka Allahi e ka thue. Ti kur ta respektosh robin e Allahit e ke respektuar edhe Allahin atë e kosh më fal. Po ashtu thot Allahu Azza wa Jall Kur'an, "Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah." Nuk ka pejgamber të cilin e kemi çuar në sipërfaqen e tokës e që ai mos më u respektue me urdhin e Allahut atij na i kosh më fal. A kuptu? Do thot obligimi i dytë çka koga? Joni ndaj pejgamberit, obligimi i dytë koga? Do thot që na pejgambert me i respektue edhe mos me ju kundërvyje fjalëve të tenve. Po ashtu e kemi për obligim na taqid bi annahum akmalu al-khalqi ilman wa amalan. Që pejgambert janë njerëzit më të mençmit apo ton edhe më të devotshmit sipërfaqen e tokës. A kemi qartë, dhe thot, nuk ka njerëz më të devotshëm me ilm edhe me ahlak se sa pejgamberët e Allahut. Dhe thot, pejgamberët janë njerëzit më të zgjedh, shka kanë më shumë të ilm edhe shka kanë më shumë të ahlak pe ketëve njerëzve shka janë në sipërfaqen e tokës. Wa asdakuhum, edhe njerëzit shka kanë folën fjalën e drejtë dhe sinqert më shumë të sipërfaqen e tokës. Dhe thot, nuk ka njerëzit më sinqert edhe më të mençëm edhe me ahlak më të madh se sa pejgamberët e Allahut. Wa akmaluhum akhlaqan, edhe shka janë do thot me ahlak të përfshim më shumë ti, do thot ahlakin më të ngritur në sipërfaqen e tokës e kanë pejgamberët e Allahut. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala khassasahum bi fadail la yalhaquhum fiha ahad, edhe Allahu pejgamberët e tina i kanë ngrit me disa cilësi me të cilat cilësi nuk mundet dikush me ardhen edhe me u bën rival. A kemi qartë? Do thotë nuk mundet dikush me ardhen edhe me u bën rival me bujarin e Ibrahimit alayhiselam. Apo nuk mundet dikush me ardhen edhe me u bën rival me ahlakin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Apo nuk mundet me ardhen me u bën dikush rival me durimin e Jubit alayhiselam. Edhe kështu me radhë. Do thotë secili pejgamber Allahu e ka veçuar. Do thotë me dani cilësi me të cilën cilësi kurkush prej njerëzve të cilët vinë për mas nuk mundet më ardhë mi u bon rival atinve. Wa annahu assamahum wa nazzaahum min al-kadhib wal khiyana wa kitman wa taqsir fi tabligh. Po ashtu Allahu azza wa jall pejgambert e tina i ka ruajtën edhe i ka mbrojt prej shkajt prej rrenës. Do thot nuk ka pejgamber i cili ka rrenjt në sipërfaqen e tokës. Nuk ka pejgamber i cili ka tradhtuar në sipërfaqen e tokës. Nuk ka pejgamber i cili e ka mshefën ndonjë prej hukmave apo prej argumenteve të cilat Allahu i ka zbritën njerëzve. Pse se obligimi i tyre akon për mja bon belag, për mi shpjeguar do thot dinin e Allahut atin e kosh më fal. Po ashtu do thot pejgamberi i Allahut ja kanë të mbrojtur prej gjunoheve të mëdha edhe prej gjunoheve të vogla. Dhe thot pejgamberi i Allahut janë kanë të mbrojtur prej gjunoheve të vogla edhe prej gjunoheve të mëdha. Wa qad taqa minhum zallat wal khataya ay atharat. Po ka dani her ka bën puna vaki që ata e kanë bën dani lëshim. Dhe thot e kanë bën dani lëshim, po atë lëshim të cilin e kanë bën nuk e kanë morën si trimni, po kanë kërkuar tawbe prej Allahut për çat lëshim të cilin e kanë bën. A kemi qartë? Sikur për shembull Ademi alayhiselam ka harrua dhe ka hongër atë pemën në xhenet çka kon. Po masi që e ka hongër, çka ka bën tawbe. Do thot nuk ka thonë që e bën amir. Po ka thonë o Zot, unë harrova edhe hongra. Po për çfarë që harrova edhe hongra, ka bën tawbe. Edhe kështu me radhë do thot, nëse ka danjoni pi pejgamberëve, i cili ka bën do thot ndonjë lëshim, do thot çat lëshim nuk i ka llogarit do thot për punë të mirë, po e ka llogarit do thot për punë të keqe, për të cilën punë ka kërkuar tawbe. Të gjithë do thot janë të tillë, sikur shka i ka përmend Allahu Azza wa Jall Kur'an. Po ashtu do thot e kemi për obligim yajibu alejna an nu'min bi an rusulullah jami'an kanu rijala min al-bashar. E kemi për obligim me besu se këtë pejgambert e Allahut janë kon burra. A kemi qartë? Do thot nuk ka asnjë pejgamber shka kon gruaje. Po këtë pejgamber, pitë Ademit, tërë të Muhamedit sallallahu alejhi wasallam, të gjithë janë kon do thot burra. Falem yekunu min al-malaika. Do thot s'ka asnjë pejgamber që ja kon pi melaçeve, ha? Walam yab'ath Allahu untha. Po ashtu Allahu nuk ka çu asnjë pejgamber gruaje.
A kemi qartë, do thotë e kemi për obligim me besu se pejgambert këtë janë konë njerëz, janë konë burra, nuk janë konë me laqe, asë nuk janë konë në gra. Kja është obligim me besu. Këta Allahu Azogjel e thotë në Kur'an, وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِ إِلَيْهِمْ. Do thotë na nuk ka bon punavaki me quë për parateje pejgambert, e ata mos të ishin konë shka burra të cileve na javë kemi shpallën Kur'anën. Këta dhe thotë Allahu Azza wa Jall e ka të reguë në Kur'an në suratul Anbiya ajeti numër 7. A e kemi qartë? Dhe thotë suratul Anbiya ajeti numër 7 e argumenton, e vërteton se këtë pejgambert janë konë burra të cilëve Allahu Azza wa Jall ju ka zbritën vahj. Pashtu e kemi për obligim me besue se Allahu Azza wa Jall i ka dalue pejgambert prej njerëzve tjerë të rëndomt. Dhe thotë i ka dalue prej njerëzve tjerë të rëndonë, ama cilësit i kanë ponë sukur njerëzit e tjerë. Qka është ajo? Dhe thot, ato janë të cilët kanë hongër bukë, sukur nashka, ka hojna bukë, edhe kanë dolin pazar, kanë bon pazar, sukur nashka, bojna pazar, edhe kanë fletë, sukur nashka flena, pëton. Edhe janë hungjil me njerëzit, sukur nashka ulmi, edhe kanë keshme dhe njëherë, sukur nashka keshmi, po edhe ka dhe njëherë janë hidnue, sukur nashka hidnojmi, po janë martue, sukur nashka martuemi, po kanë pas pasardës, sukur nashka kemi pasardës. Dhe thotë taman, janë konë sukur na, edhe pse Allahu Azza wa Jall dhe thotë i ka dalue, po dhe thotë i ka bohe, dhe thotë sukur na. Po ashtu, pe amerve të Allahut ka dhe njëherë dhe thotë ju ka ndodhë edhe fatkitsi, amërvesh, dhe thotë ju ka qua Allahu Azza wa Jall sprova, ha? Prej durve të zulumqarve. Po ka dhe njëherë, ka bon punavaki që Allahu Azza wa Jall dhe thot, ju ka qu që ashtu sprov që kanë dalë edhe kanë mytë. Amërë është pejgamberi në Allahu Azza wa Jall. Apo Allahu Azza wa Jall ju ka qu e sprov edhe janë konë të smutë. Apo Allahu Azza wa Jall dhe thot, ju ka qu e sprov me loj loj sprova të cilat i ka sprovu Allahu Azza wa Jall pejgambert e atinve. Ashtu që ka shumë ajete kuranore të cilat na tregojnë për këto gjona se pejgamberi do thotë i kanë pas cilësitë e njerëzve, do thotë nuk janë kon me laçe, po janë kon sikur njerëzit. Thot Allahu Azza wa Jall Kur'an, "Wa ma Muhammadun illa rasul." Muhamedi do thotë nuk ka as kurrë gjë tjetër përveç se i dërguam Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. "Qad khalat min qablihi ar-rusul." E përpara tina ka pas pejgamber. Do thotë nuk ka veç Muhamedi pejgamber, jo edhe para tina ka pas pejgamber. "Fa in mata aw kutila." Nëse ai vdes apo mbytet, in kalëptum ala aqabikum, a do t'i shikthij ju, dhe thot, prej fejes tina, dhe thot, nuk e kemi për obligim, e kemi ndalume, dhe thot, nëse pejgamberi vdes, a e ka vdek, apo nëse dikush del edhe myt, dhe thot, na nuk kemi drejt, mu largu prej dinit tina. Wa men jen kalib ala aqibej, felen jadurru Allah e shejja, dërsa ata të cilët kthehen prej dinit e Allahut Azza wa Jall, Allahut kjo pun, kur gjon nuk i damton. A e kemi qartë. Në kjo mesele, neve në do këtë shumë e thjesht. Ama është mesele, shka ka në ranë, në zbrovë sahabet e mdoj. A i dini se, kër i ka ardhë lajmi, Omerit radiallahu anhu, se ka vdekë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, nuk ka mujtë me pranua. A i kemi qartë, qysh mundët me dekë, për Omerit? E ka dalë Ebu Bekri, i cili e ka pas imanin matë plotësum për i kedve, ja ka ledzu që ta jetë. Ua ma Muhammedun illa Rasul. Qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum. Kur kanë ngup këtë fjalë të Allahut, çka e kanë ngupi pejgamberit alayhis salam, ka bën teslim, edhe ka marrë veshët, për hedh ai mundet me dekë sikur njerëzit tjerë do të thotë çka vdesin, inshallah Allahu na ringjall me ta në xhenetin e tina. Po ashtu thot Allahu Azza wa Jall Kur'an, "Wa ma arsalna." Thot nuk ban puna vakishit që Allahu Azza wa Jall me quë pejgamber, kablike, minel murselin, illa ennehum le je kulune të taamu o jem shune fil esuak. Thot na kemi quë, dhe thot pejgamber për parateje, e ata dhe thot, mos të shinkon për atin e shka hajnë bukë edhe shka hesin në për pazare, dhe thot shka bojnë pazare. Po ashtu thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an, wa lekad arsalna rusule min kablik, na kemi quë, dhe thot pejgamber për parateje, wa gjaalna lehum ezuaja, wa dhurrija, na thot atinve ju patëm dhonë, dhe thot gra, edhe ju patëm dhonën dhurrijat, pasardhës. Po ashtu thot Allahu Azza wa Jall në Kur'an, mel mesihu bënu merjema illa rasul, thot Isa nuk ka shkurgjon tjetër përvecë se i dërgumi Allahut, ka të khalet min kablihi rusul, e ka pas pejgamber
Sikur se Isa edhe për para Isës. Wa ummuhu siddiqa. Dësa nona e Isës a konë e si qërë, kjana ja kulani të amë, janë konë pjatin e shka kanë hongër bukë. A përta të masi po hanë bukë, dhe thotë nuk kam e laci, pa ashtë njeri. Po ashtë të thotë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe thotë të ishin argumente prej Kur'anit, ndërsa argumentet prej pejgamberit që kanë, thotë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Lakinneni esumu wa aftur, wa usalli, wa arkud, wa atazawwaju nisa. Do thot në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë dalë disa njerëz edhe kanë dashur me i bën do punë hala më shumë se sa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kur i kanë ngu këto gjona pejgamberit sallallahu alaihi wasallam a çudit me ta edhe ka dalë ka thonën që ta ka thonë këre. Edhe unë ka thonë jam njeri i cili do thot ka dhënë një herë agjinoj, po ka dhënë një herë ha. Do thot nuk ka agjinuar as to pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ka dhënë një herë do thot falna, po ka dhënë një herë pushon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Edhe unë jam shka i martoj gratë. Do thot pejgamberi akon i martum, nuk akonën do thot pa martu. Do thot sikur ke dënjoj shka martuon. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yamrudu wa yata'allam wa kana yusibuhu al-harr wal-bard wal-ju' wal-'atash. Do thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam akon ai shka ka dënë herë do thot akon i smut, ha? Edhe ka dënë herë do thot ka pas dhimbta pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Po ka dënë herë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka pas nxehtësi, po ka dënë herë ka pas ftoft, po ka dënë herë ka pas unsi, po ka dënë herë ka pas do thot jetshëm ka qenë, s'ka pas ujë me pi. Po ka dënë herë ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i hidhur, po ka dënë herë ka qenë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i gzuar. Po ka dënë herë as çuditë edhe pejgamberi sikur s'ka çuditën njerëzit. Wa nahwa dhalik, edhe kështu me radhë, prej cilësive, gjonave të cilat do thot i kemi njerëzit në sipërfaqen e tokës. Mimma la nakussu alayka fi wa nu'minu annahum la yamlikuna shay'an min khasasi al-uluhiyya. Po ashtu do thot na duhet me besue se pejgamberët janë njerëz të cilët në dorët e tinve nuk kanë kur gjo prej gjonave të cilat i kanë dorë Allahu atin ai kush më fal. Ko ka të martu që ki? Hajrë, inshallah. Inshallah me të mila me nafak. E kemi qartë, dhe thot, pejgamberi të Allahit janë njerëz të cilët në dorën e tinve nuk kanë kur gjo prej gjonave të cilët i kanë dorë Allahu atina i kosh mi falë. Allahu është ai cili e bjen, dhe thot, mundrishu koha, ose Allahu është ai cili e bjen për caktimin, ose gjonat tila, pëtën. Pejgamberi nuk kanë kësi punë në dorën e tinve. Felaj e të sarrëfune fil kaun. Ashtu që pejgamberët nuk janë ata të cilët mujnë me këtij kohën të mas, ose me bën ndryshime, ose me bën kujt diçka çudina. A u kuptum? Do thotë pejgamberët e Allahut janë njerëz të rëndom sikur ka njerëz të tjerë, edhe në dorën e tinëve nuk kanë kur gjon prej sifateve të cilat i ka Allahu atina i kosh mi fal. Wala yamlikuna naf'a aw dhar'a. Do thotë në dorën e tinëve nuk ka, do thotë as dobi, po as nuk ka dam. Wala yu'thiruna fi iradati Allahi ta'ala. Po as nuk mujnë me ndikue në ata që ka donë Allahu me ndiku. Wala ya'lamun al-ghaib. Po as nuk e din gajbin. Do thot gajbin e din veç Allahu atin ai kush më fal. As pejgamberi do thot nuk e din. Illa ma ittala Allahu alayh. Me përjashtim që ata që ka Allahu ka dasht mi as pjegu dikujna prej pejgamberve. A kemi qartë? Do thot nëse Allahu ka dasht danjonit prej pejgamberve me i tregu danisen prej gajbit, a e din pse ja ka kallzu Allahu, jo që e din ai. E vetë, a e kemi qartë. Apo nëse dikush prej pejgamberëve e ban dani dobi për popullin e vet, a e kemi qartë. Sikur shkopi i Musës, ja kam shkuar shkopi tak a ço deti. Ai nuk ka shi Musa ka pas atë forcë, po ata e ka pas Allahi, e Allahi ka dashur me ia dhon Musës që me kur ta lisën popullin e tina. A e kemi qartë. Ama çaj njëti shkop, pas ani me dal apet, me jam shue detit nuk çohet deti. Po ajo bëhet këtë që Allahi kujna donë mja tregue da një pjesë gajbit ja tregon ose mja donë da një forcë ja e edhe kështu me radhë qëtu ashtë ajo meselja esenca e besimit pra të syrë se nasranit nuk kanë mujt me kuptu që të qështje edhe isën e kanë bo zot në udhu billa a i kemi qartë ose dikush nuk kanë mujtën me kuptu e da një qështje se pejgamberi Allahu ta buketon mujt me ditë diçka për i gajbit pëse Allahu ju kalzon edhe i kanë bo pejgamberi të Allahit çka se erbaza në udhubillah a kemi qartë për ata syje kjo mesele e besimit sa i përket në hak të pejgamberve a shumë me rëndësi me ditë se pejgamberi të Allahut nuk kanë në dorë kur gjo prej gjonave të cilat Allahu i ka në dorë po nëse donë Allahi
me i tregu pe amerit diçka prej gajbit ose me i dhonda një forcë shka nuk mundet njeri me bon po e ban Allahu ajo dhe thot ashtë diçka tjetër për të cilin henez ka mu folin ma von thot Allahu Azzawajal në Kur'an kulla emliku li nefsi nef'an wala dharra thuju ti njerëzve ha? Muhammedi ti ka thonë thuju ti njerëzve se une ndorën teme nuk kam kur gjon shka muj mi u bon juve dobi as shka muj mi u bon juve dam ha? Illa ma sha Allah me priashtim që ta shka don Allahu atina i kosh mi falë walau kuntu a'lamu al-ghaiba enese une ta kisha dit gajbin se çka kam bo lestekthertu min al-khair kisha me bo khair ma shum ha wama masani su edhe nuk kishte me mjet mu asnje e keqe se njeri kur e din se çka kam ndodhen nuk shkon atje ha ai kemi çort apo ban hajër më tepër po për ata që nuk e din pejgamber të Allahut apo ton gajbin do thot i ndodha një herë apo ton me pas musibete me pas mundje apo ku e di çka apo i ndodh që i vend që me punu da një punë, së ne punon që atë punë pëse se nuk e din gajbin, se që zhvjen soni i sajna. Pas të shka thot, in ene illa në dhirun e beshir, unë e thot jam një qërtues edhe jam një përgëzues likau mi ju uminun për popujt, për poplin i cili zen bes. Do thot pe amër që ka janë, janë qërtues edhe janë mëjdëgji, prej Allahut, për ata njerëz të cilët dojnë me zon bes. Wa qala aidan, po ashtu ka thon Allahu atina i kosh mi fal, alimul ghaibi. Allahu veç e din gajbin. Fela yudhharu ala ghaibihi ahad. Edhe në punët e gajbit nuk mundet me hi kurkush illa man irtada min rusuli, me priashtim çatin veç ka don Allahu dikujt apo pejgamberëve më ka dhënë diçka prej gajbit. إنما خصص الله عز وجل بهؤلاء من المزايا والفضائل والأخلاق بر الله عز وجل إكا دالوه مكتو جونا دي سوى پري پنغمرو برشكا چه پر مپروه وحين اوسه قد نهار پر مكون شمبلتور نسي پر فاشن توكس امروه سنجرزد کان لیب پري پنغمرو دشكا që për me bodë një punë, masi pezen, besë, hajtë Allah ja të leta bojnë që ta, e nëse e banë në dzojna, e atëra Allah ja ka mundësu ata, që për më konë shembëltyr në mesin e njerëzve, që njerëzit me u drejtu ka e. Thot, vajek të di bihim fi umuri dini vë dunja, fejegji bo alejna en nu'minu, bi enë Rasulullahi ma'asumun, an ajeti në kisa. Edhe na dohet me zonë besë, se do thot pejgamber të Allahut janë të mbrojtur prej ajeteve apo prej gjonave të cilat janë të shkurta taqdehu fi dinihim wa taatihim lillah të cilat do thot e bojnë më konë i dopt në dinin e Allahut apo në mos respektim në Allahut do thot pejgamberët e Allahut janë të mbrojtur për këtyre gjonave nuk mundet pejgamberi i Allahut me bon gjuna apo nuk mundet pejgamberi i Allahut mos me qunë vend urdhën e Allahut atina i kosh mi fal sikur çka thot do thot Allahu azza wa jall në Kur'an ulaik alladhina ataynahumul kitaba wal hikma na thot atinve ju patëm dhonë çka qitape edhe ju patëm dhonë atinve urtësi edhe ju patëm dhonë atinve an-nubuwa pejgamberllok fa in yakfaru biha haula'i nëse ato eventualisht do thot nuk e besojnë këtë punë apo e refuzojnë faqad wakkalna biha qauman laysu biha bikafirin atëherë na do thot çojna njerëz të tjerë të cilët do thot nuk i refuzojnë këto gjona ulaik alladhina hada Allah këto janë njerëz të cilët Allahu i ka zgjedh fe bihudahum iktadi edhe me udhëzimin e tyre edhe ju udhëzon apo drejton fa hum qad kallamhum Allah subhanahu wa ta'ala fi amakin e ka prej tyre të cilët Allahu azza wa jall ju ka folën në disa vende pastaj thot wa saddaqa wal fatanehu wa tabligh wa ghayruha min al akhlaq ashtu që këto gjona të cilat do thot ja ka thua Allahu azza wa jall do thot të gjitha i kanë bërë tabligh do thot të gjitha na i kanë prua neve për ata syë pëtëra e kemi për obligim na të gjitha këto gjona me i besue me cila gjona Allahu i ka obligu pejgambert e Allahut Po ashtu pra e kemi për obligim se Allahu i ka ndihmu pejgamberët e tina me çka me mucize. I ka ndihmu pejgamberët e tina me mucize edhe i ka ndihmu pejgamberët e tina me ajete apo me shenja të qarta.
Për shka është kjo pun? Shka është do thot mucizja? Mucizja është një pun në dorën e pejgamberve, çka është jashtë adetit kësaj dunjojës. A kemi qartë? Do thot mucizja është një pun e cila gjendet në dorën e pejgamberve, e cila është jashtë adetit kësaj dunjojës. Për shka i ka bon, i ka ndihmu Allahu Azza wa Jall me këto gjona, i ka ndihmu që njerëzit me u bindën që me shku mas tinve edhe me respektue pejgambert e Allahut. Fa nu'minu bi kulli ma dhakara fi al-Qur'an al-Karim. Ashtu që na i besojnë atë gjitha ato mucize të cilat i kanë pas pejgambert e Allahut, të cilat janë të përmendura në Kur'an. A kemi qartë? Ose janë të përmendura në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ashtu që pejgamberi Allahut tham, nuk kemi të drejtë me bëj dallim në mesin e tinve, po prej tinve ma i zgjedhuri, ma i dallumi, do thot. Ma i miri, ta Allahu është kush? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sigur shka thot Allahu azza wa jalla në Kur'an, tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Thot ata janë pejgamber të cilët na ju patëm tregu juve në Kur'an, të cilët disa prej tinve i kemi zgjedh, i kemi dallu më shumë. Minhum man kallama Allahu wa rafa'a ba'dahum darajat. Ka për tinve shka Allahu azza wa jalla ju ka folën, e ka për tinve shka Allahu i ka hipën në disa grada pak më të larta. Wa atayna Isa ibn Maryam al-bayyinat, e Isës të birit Meremit ju patëm dhënë na disa argumente të qarta. Wa ayyadnahu bi ruhil qudus, edhe e patëm ndihmuar do thot me Jibrilin alayhi salam. Po ashtu thot Allahu azza wa jalla në Kur'an, wa rafa'a ba'dahum darajat, do thot disa do thot i ka hipë do shkolla më të larta. Shumica e dietarëve të komentatorëve tefsirit thonë se këtu ka për qëllim Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se Muhamedi do thotë ka hipën në grada më të larta. Po ashtu është hadithi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilin transmeton Ebu Huraira radhiyallahu anhu, ku thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ana sayyid walid Adam." Unë do thotë jam zotnia i bijve të Ademit, ha? Yawmul qiyamah, ditën kur dalin përpara Allahut azza wa jall. Awwalu man yanshaqu anhu al-qabr, jam i pari që ka muçelën vorri i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Wa awwalu shafi wa awwalu mashfu, edhe jam i pari që ka me li prej Allahut me bën shifat, edhe të pari që Allahu ka më mësuar të thotë shifat. A kemi qartë? Do thotë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i pari që prej djemve të Ademit, shka i pari kam ju qelë vorri, edhe i pari kam e lip dhe thot lutje prej Allahut, edhe shka Allahut së pari kam ju amunsu atina për mi ju pranu shifati i tina. Po ashtu dhe thot është një hadith tjetër i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot: "Inna Allah stafa Kenana min walidi Ismail." Allahu azza wa jall i ka dalue dhe thot Kenan prej bive të Ismailit. "Wa stafa Qureshen min al Kenane," e i ka dalue dhe thot Qureshit prej Kenanve, prej fisit Kenanve. Wastafa min al-Quraysh bani Hashim, ndërsa i ka dalluar do thot prej Qurayshve fisin Banu Hashim, i cili fisi është fisi i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Wastafani min bani Hashim, ndërsa më ka zgjedh mua prej fisit Bani Hashim. Do thot më i dallumi është kush? Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Hadithet të cilat folin për këtë çështje janë të shumta. Na pro me kaç edhe përfundojnë adresin e sodit, se u bën pak si tepër uzgat. Inshallah na i bani halala për zgjatjen. E kush akon Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, e çfarë cilësi ka pas? Inshallah në dersin e ardhshëm, çaj hoxhi cili e ka nasib me ardhur përpara juve do t'ju sqegon. Ja ku lu qauli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. E tham këtë çka e thash, çati ku e kum qilluar është prej Allahut, ndërsa çati ku e kum gabuar është prej meje dhe prej shejtanit. Ja ku lu qauli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.